Për shembull, kur kam gëzim apo diçka që ndodh, një keqe, nuk muj me kontrollu vetën, do me thonë dalë krejt pi kontroli, nuk e kontrolloj ritmin e zemrës, gjithçka e kam, thjesht nuk di, s'kam koment me shpjegu këtë gjendje. Kjo ndodh edhe në rast ekzimi dhe në rast e idhrimi, po, gjithmonë. Mund ta bësh ndonjë pyetje nëse ke nevojë. E kuptushme, po besej që. E qartë, të zonë, falinderit shumë, na imi do të provoj të ajabë në përgjigje. Falinderit për telefonatën. Shumica e njerëzve që kanë telorshe me angth, shumë a shumë kishin dëshiru nështa me pas një smundje fizike, që din e ka që të smundje, shkon e merë diagnozën, i merë bornat të caktume, merë trajtimin e caktume, në rastet të tjera, qëfar do intervenimi mjekësor që është, i nevojshme dhe te kalon, do me thonë, smundin,